Gjithë ndërtesa thot me këto mure që ka nuk t'jep garanci se bin muret, kështu që nuk është e lejushme. Falë, ka paj që është lut me pallati. Haben Sie das auch gesehen, dass das Gebäude sich ein bisschen bewogen hat? Also mit den Augen, also die Bewohner haben ja auch Angst, dass das Gebäude da hat sich ein bisschen bewogen. Wir haben das Kellergeschoss angeschaut und wir haben keine größeren Schäden oder Setzungen festgestellt. Ne pam pjesën e poshtme të bodrumit, pra të garazhit dhe nuk pam dëmtime shumë të mëdha. Për sa i përket kollonave. Tani të bëj pyetjen. Aty ka dy defekte, janë dy pjesë minus që nuk kanë vënë tek pallati jon, që janë muret transversale dhe muret kor, që vënë kafaze e shkallëve. Këto mund t'i mbjellim. Do t'i këshillojë t'i mbjellim këto janë shumë kroçale, sidomos për forcat laterale që janë tërmeti. Me konstatimet. Me konstatimet e pjesë tjetër, pjesë e dytë, që do vinë ta kontrollojnë objektin. Kemi mundësinë. Mirë, atëre talim mot gjermanishtën mos flasim, tash t'ju them unë dy llafe, ndaç besoni, ndaç mos i besoni. Siç e tha zotëria, prandaj lash flasit parin. Okej, vazhdo. Das Gebäude ist nicht in Gefahr einzustürzen. Ndërtesa nuk ka rrezik për rënje. Nuk ja thash unë, sepse jam i pabesueshëm. Ky çuni më akuzoi për diçka që do t'ja përgjigjem mbrapa do të kalojmë atë. Shkavash. Atëre ju lutem. Ne bëjmë inspektimin. Po flas për shqiptarët që janë më gjermanët. Ne bëjmë inspektimin, ka tre kolona, ne dyshojmë që kanë problematikë. Po këto kolona nuk e cënojnë qëndrueshmërinë e përgjithshme të objektit. Atëre këto tre kolona, neve i kemi vënë monitorim. Me gazetarët do të tanë vinë shumë shpejt për t'i kontrolluar me sonografi, tomografi, ai moment, sonografi, tomografi, por objekti është i pabanueshëm dhe ekspertiza që do lehet e frymosur është kjo, asnjë banor nuk do hyjë brenda. Pasi në shkallët e katit parë kanë pasur çare shkallit parë, sepse skema statike e zgjedhur për shkallët nuk ka qenë e përshtatshme, por shkallët nuk përbëjnë rrezikshmëri. Të lutem më zotni, skema statike nuk ka qenë e përshtatshme. Kjo skem statike ka bërë që shkallët të thyhen, por nuk përbën rrezik për qëndrueshmërinë e përgjithshme të objektit. Neve nuk e dim se sa mban objekti, këtë e hiqeni nga koka. Neve dim që kjo strukturë e bërë nga i konstruktori që ka bërë objektin, e ka llogaritur për 9 ballë shkallë merkal dhe kjo objekt në konstruksion, po e cilësoj, i ka qëndruar, sepse këto dëme që janë, nuk janë dëme madhore, janë dëme minore, që janë të riparueshme. Ma kuptuat logjikën. Asnjëri nga ju nuk do hyjë në banesë, policia do të marrë masat, sepse të lutem zonjë, do të dëgjoj të gjithë me vëmendje, po të gjithë do të flisni me rradhë. Në qoftë se nuk do flisni me rradhë, ne do të largohemi. Ma kuptuat? Atëre muratura është totalisht e shkatruar për një efekt. Ai që e ka ndërtuar objektin, konstruktori, e ka llogaritur që ky objekt nga konstruksioni të jetë më elastik se sa ç'duhet. Armatura në vërtet është më e shtangët dhe ka dhënë këto defekte që ka dhënë. Ma kuptuat, në qoftë se më kuptuat se unë flas edhe çik me gjuhën teknike. Ma kuptuat, domethënë tulla. Ose më sakt, jorgani është prishur. Shtresa veshe. Ja vash mos bëj pyetje. Do t'ju marr me radhë. Jemi konferencier, unë jam deputet, jam inxhinier. Atëre në këto kushte, po t'hyni atje mrena, neve hym, jemi specialist dhe ne rrezikoheshim po të rishim atje mrena. Sepse mund të bjerë një tërmet 4 balla, 3 ball dhe ato mure që ishin plasarit mund na binin kokës. Neve o lumtuam deri në katin që kishte problematik, sepse katet e poshtme janë më problematike për këtë lartësi objekti që ka dhe që atje ku neve gjykojmë si specialist që mund të ketë dëmet për efekt të forcës që ka tërmeti dhe pam që duke u ngritur më lart, pjesa më e lartë ishte shumë më mirë se sa pjesa më poshtme për sa i përket edhe mureve. Kështu që në këtë aspekt unë nuk dua që t'ju them që ky objekt është yll fare. Unë po e them, konstruksioni për atë
që ka llogaritur, merrni llafet siç ju them, mos i merrni si ju doni, për atë që ka llogarit konstruktori, i ka qëndruar këtij tërmeti që është në kufit e limiteve të kushteve teknike dhe me kozgjate shumë të mëdha se sa kushte teknike. Ma kuptuat? Një pyetje kishëm. Po, tash me radhë, zotni. Një pyetje kishëm. Jam dakord siç thuti se ti e njeh edhe. Jo, unë se njoh, se më lektati tash. Del tash po më njeh mua. Po prit më burrë. Kush ta morë këtë? Ka koment, ha. Po edhe jo vllai jon më burr. Edhe ai vllai jon është kriminal më burr. Po mirë më burrë, s'do më fol mos flas. Unë po të them se gjë, me që ti na shikues drejt nga kompleksi Jetas, duket se në këtë proces verifikimi para prak ka dalë një lajm i mirë, kolonat duhet të jenë dëmtuar, ajsa banorët sigurisht duhet të ruajnë jetën aty dhe të mos futen, por ka ruajtur qëndrueshmërinë objekti pas tërmetit katastrofik që përfshiu ditën e martë, pra 26 nëntorit në Shqipërinë. Duket se inxhinieri Liu vuri në dukje se kolonat të cilat janë të dëmtuara nuk përbëjnë rrezik për qëndrueshmërinë e objektit. Objekti në konstruksion sipas atij ka qëndruar, por asnjë prej banorëve bëri thirrje ai dhe u bëri apel atyre nuk duhet të futen në banesa deri në momentin që ky pallat të nështrohet sërish rikonstruksionit. Por shembjet e suvaset muraturës sipas inxhinierit shqiptar duket që nuk kanë qenë të forta për shkak se për të mos i dhënë peshë me sa duket në sipërfaqe objektit, pra godinës. Kjo është arsye pse muret e këtij pallati janë shkatruar plotësisht, por sigurisht zëri i dytë mbas zëri i parë para inxhinierit shqiptar ishte eksperti gjerman që me sa duket ne për shkak edhe të psikologjisë i besojmë më tepër të huajve në këto çaste emocionale tronditse që po kalojmë, i cili në fakt tha të njëjtën gjë që tha dhe inxhinieri shqiptar. Objekti është i dëmtuar, sigurisht do t'i nështrohet rikonstruksionit, por banorët nuk duhet të vjojnë brenda, të hyjnë brenda dhe të vjojnë jetën aty. Pra, ai vuri në duke gjithashtu ndër të tjera se objekti nuk ka rrezik shëmbje dhe ky është një lajm i mirë që morën prej këtij procesi paraprak të vlerësimit të procesit të dëmeve në kompleksin Jedas. Drejt për drejti kemi qenë aty që në orët e para të mëngjesit, së bashku me gazetarët tanë Elda Menga dhe operatorin që shoqëron në këto momente. Ndërkohë eci më tej. Ministria e Arsimit vendosi që në Durrës mësimi të nisë në datën 9 dhjetor, ndërsa në Tiranë dhe Lezhë shkollat nuk hapen deri në datën 5 dhjetor. Le ta ndjekim. Në qarkun Durrës, bashkit Krujë, Durrës dhe Shijak, mësimi mbetet i pezulluar deri me datë 9 dhjetor. Në qarqet Tiranë, që përfshin bashkit Tiranë, Vorë, Kamës, Kavaj dhe Rogozhin, qarkun Lezhë, që përfshin bashkin Lezhë, Kurbin dhe Mirdit, mësimi do jetë i pezulluar deri me datë 5 dhjetor, që është e ajte e javës që vjen, por ruajmë mundësinë që ta shtyejmë edhe për disa ditë tjera pezullimin e mësimit në rast se nuk sigurohemi që të gjitha shkollat janë në gjendje të sigurt infrastrukturore. Njoftimin nëse shtyjmë pezullimin e mësimit në këto dy qarqe e bëjmë një ditë para, pra me datë 4 dhjetor. Në të gjitha qarqet e tjera, në 9 qarqet e tjera, nesër me datë 2 dhjetor mësimi rifillon normalisht. Këtu dua të nënvizoj edhe 2 shkolla që janë dëmtuar në qarkun Elbasan, shkolla Tregan në Elbasan Bashki dhe Funar në Bashkinë Librazht. Këto 2 shkolla ka një numër relativisht të vogël të nxënësve dhe kemi siguruar gjithsesi transportimin e tyre të shkollat më të afërta dhe këto 2 shkolla gjithsesi do fillojnë mësimin nesër sikur të gjithë bashkëmoshatarët e tyre në qarkun Elbasan. Vendimi për pezullimin e mësimit deri në 5 dhjetor për qarqet Tiranë, Lezhë dhe 9 dhjetor për qarkun Durrës vlen edhe për shkollat private. Ndërsa për kopshtet, qerdhet, për shkak se janë nën administrimin e bashkive, do të ketë një fleksibilitet. Për qarqet Lezhë dhe Tiranë, kopshtet dhe qerdhet të cilat janë certifikuar nga inxhinierët bashkiak si të sigurta, me vendim të bashkisë përkatëse, edhe mund të rihapen. Komunikimi për qerdhet dhe kopshtet që do të mund të rihapen, që janë të sigurta, do bëhet nga vetë bashkit, direkt me drejtuesit e këtyre institucioneve shkollore,
dhe me prindërit. Ndërkohë në një bilans paraprak, mbi 50 shkolla janë dëmtuar nga tërmeti në të gjithë vendin. Pjesa më e madhe e tyre janë në Durrës dhe Tiranë. Ndjekim Lëkundjet. Në mbledhjen e radhës së qeverisë, Ministri i Arsimit Zonja Shahini informoi se 23 shkolla janë dëmtuar në gjithë Tiranën dhe në to nuk mund të rifillojë menjëherë mësimi. Ndërkohë 16 shkolla janë dëmtuar në Durrës dhe 10 në Lezhë. Ne po kryejmë një vëzhgim në qytetin e Tiranës dhe shkolla Kongresi i Lushnjës na rezulton një nga ato të dëmtuarat. Nga planet e ofruara nga kameramani Sulejman Plaku, duket se pjesa që ka pësuar më shumë dëmtime është shtesa e godinës e cila sapo është suvatuar. Nuk është e sigur. Kush e thot këtë? Mos sa mami gjithë. Ku po shkoni sot që ke marrë ujë dhe bukë me vete? Di jap pak motrës mëngjesin. Pse nuk po rini në shtëpi? Po shtëpia është krisur pak, po 2 ditë kena ndëjtur në makinë. Tani kena filluar të marrim guximin edhe të futemi në shtëpi. Po i kam thënë një shoqe mos flasim më mirë për këtë, po të flasim për ndonjë gjë tjetër. Për gjërat bukura të jetës. Po. Tërmeti 21 shtatorit edhe e njëjta gjë është bërë përsëri, po më shumë. Kam ikur në librazh një ditë dhe jam kthyer. Duam të heqim pak mendje nga tërmeti. Ndiem shumë e friksuar nga tërmeti, nga tundjet, hera parë që i përjetoj, këto 2 tërmetet e parë. Nga ana e Bashkisë së Tiranës na thuhet se fakti që vendi vazhdon të lëkundet nga tërmetet e bën të vështirë rikonstruksionin e shkollave, kopshteve dhe qerdheve. Dhe kjo është lehtësisht e verifikueshme. Shikoni pak se çfarë ndodh. Megjithse muri sapo është suvatuar, në të vihen re lehtësisht plasaritjet. Nuk ndjem fare sigur, nuk ndjem e sigur në shtëpi, jo në kopësh. Dolla Hasan Tasin. Është e sigurt ajo? Si u kanë thënë prindrit mësuesit? E kemi parë me këtë ne dhe që ditën e parë va me kontrolluar me këtë ne si shkolla. Shkolla është shumë në rregull. Shëndet gjithë dhe ju. E mos paqim. Tërmetet kanë lënë gjurmë edhe në shkollën 9 vjeçare Mosineko Kalari në kombinat. Këtu mund të shihen lehtësisht mure të dëmtuara, xhama të thyer, si dhe materiale për rindërtim që janë vendosur në hollin e godinës. Por shkollat ju lutem do hapen? Të hënën? Për gjatë vëzhgimit tonë hasëm njerëz të cilët pyesnin se kur do të nis procesi mësimor. Kemi frikë se nuk i dihet. Nga ora në orë, nga minuta në minutë, nuk i dihet se ç'do ndodhi. Ka pasur shumë dëmtime. Kush? Shkolla, kështu thanë ato rojat, mësuesit. Po këto, po, janë edhe këtu, ja. Nuk jemi sigur që mund të bi tërmet kur jemi mësim edhe që janë zënë mbrënda, kjo shkolla një tërmet, ja hiku. Po të shkolla jote, çfarë thuhet? Është e sigurt, nuk është. Shkollë private apo shtetërore? Shkollë private. Kush ua thotë që është e sigurt? Po drejtoresha në numër telefon apo. Një çështje ende pas zgjedhur është se kush përgjigjet për sigurinë e shkollave private. Për ato publike, pra për shkollat, kopshtet dhe qerdhet, përgjigjet bashkia. Po për privatet, ne komunikuam si me Ministrinë e Arsimit edhe me Bashkinë e Tiranës. Nga ana e Ministrisë së Arsimit na thuhet se kjo përgjegjësi është e Bashkisë së Tiranës, ndërkohë që nga ky institucion na erdhi kjo përgjigje. Bashkia ka shkollat publike në administrim dhe ato po inspektojmë që prej ditës së parë. Shkollat private licencohen nga Ministria. Për Top Channel, nga shkolla 9 vjeçare Mosineko Kalari Kombinat, Juli Ristani. Pas ditën e djeshme, u mblodh Komiteti Kombëtar i Rindërtimit, ku bëjnë pjesë edhe përfaqësues të organizatave dhe nismave që po kontribuojnë me donacione për të dëmtuarit nga tërmeti. U kërkua ndër të tjera transparencë për çdo qindark kontribut që po mblidhet anë mban botës. Kryeministri Edi Rama çeli mbledhjen e parë të komitetit që të koordinojë ndihmën për familjet e dëmtuara nga tërmeti 26 shtatorit dhe programin e rindërtimit të banesave apo veprave publike. Është një strukturë e cila s'ka vullë dhe firmë në kuptimin formal, por ka vullë morale të procesit dhe gjithçka që do të dalë këtu e vendosur për të bërë, do të merret dhe do të thjesht do të marrë vullën e qeverisë pa diskutime dhe pa dyshim. Komiteti synon të bashkojë qeverinë, biznesin dhe organizatat që kanë mbledhur fonde në ndihmë të banorëve për të koordinuar programin e rindërtimit. Nuk është e paditur që në këto 30 vite, në rast të emergjencash, ka ndodhur pafund abuzime me fondet.
Dhe pikërisht kjo ka rëndësinë të madhe që të mos ndodhë të herë. Nuk e di cili do të jetë mekanizmi që ne do të përpiqemi të vëmë në punë këtu apo të miratojmë këtu, por transparenca për ne është e domosdoshme në çdo qindark. Njerëzit kanë nevojë të kuptojnë që ne jemi të pastër dhe këtë ndihmë të jashtëzakonshme tyre do ta adresojmë ashtu siç duhet. Dhe kam dëshirë që të jem përgjegjës deri në fund të këtij procesi për dërguar amanetin e njerëzve atje ku duhet. Transparenca është kryesore në gjithë këtë proces. Arben Ahmedaj propozoi një buxhet të unifikuar, një ide që mbështetet edhe nga kryeministri Edi Rama. Të paktën në studimin që unë kam bërë përgjigjeve që i kanë bërë qeverit fatkeqësive natyrore, do të ishte mirë që të ishte një buxhet dhe ky buxhet të formatohej si program më vete brenda buxhetit të shtetit, por në aspektin teknik jo i le të themi i përfshirë në konceptin e deficitit buxhetor siç e ka qeveria, por le të themi një ekspandim, një zgjatje e buxhetit. Kjo do na ndihmojë gjithashtu të kemi atë platformën e transparencës për çdo cent. Nëse do të jetë një buxhet i përbashkët, do të jetë më mirë për të gjithë. Dhe natyrisht të gjithë syt pastaj janë tek buxheti i përbashkët dhe kontrolli bëhet akoma më rigoros sepse çdo palë shikon se çfarë po ndodh me buxhetin e përbashkët. Por përsëri nuk dua të imponoj asgjë, juve mendoheni. Jo që këtu do të bëhet transparencë gjithë secili për atë që ka mbledh, por i bën sipas kësaj tyreze që ne të kontrollojmë dhe transparencën e njëri tjetrit. Kjo është gjë për mua e mrekullueshme. Që edhe ai që u theksua këtu ka dhënë një pension, por edhe që ka dhënë, kemi pas raste 70.000 euro në një dorë, ai ta di që bekimi i atij dhe varfëria e atij që do ta marrë të jetë i qetë në këtë aspekt. Ndërtuesit propozuan që një pjesë e banesave të blihen nga fondi i apartamenteve stok të pashfrytzuara, por shoqatat e bamirësisë thanë se këtë zgjidhje pranojnë vetëm me kushte të forta. Kemi një fond gjigant shtëpish banimit të pa shfrytzuara. Kanë ardhur si rezultati mos orientimit në drejtimin e dur, apo nuk e di se çfarë, po janë aty, janë gjendje, janë mbi 2500 banesa. Për sa i përket shtëpiave që thatë, është variant shumë i mirë, por ato që i kanë duhet hyrë në pjesën e bamirësisë të japin me kosto ashtu siç duhet. Unë ju falenderoj gjithëve dhe ato që janë ekspertë që do të na thonë që kjo shtëpi mban dhe nuk rrëzohet nga tërmeti si i ka parametrat, por ai që do të na japi shtëpinë duhet të ulë çmimin, ose lloj tjetër po i shërbejmë atij. O do të bëhet i gjë siç duhet, ose unë me Marinin në tavolinat e tjera nuk do të jemi këtu dhe do të vazhdojmë me fondacionet tona. Kjo ishte mbledhja e parë e komitetit që së shpejti do të diskutojë propozimet konkrete të gjitha palëve. Me zotin Ahmedin ne do të japim më një herë një adresë që të jetë një adresë ku mund të çoni gjithë propozimet dhe me të marr raportin e parë të dëmeve ne do të ja ushojmë edhe do të vim këtu përsëri për të filluar për të pa kuptohet prapë me propozime nga do filloj si e propozojmë dhe për të vazhduar më tutje. Por pikërisht në këtë mbledhje, në mbledhjen e Komitetit Kombëtar të Rindërtimit, pati replika mes kryeministrit Edi Rama dhe gazetarit të Top Channel, Marin Mema. Rama e quajti median skandaloze, ndërsa Marin Mema ju përgjigj se media nuk është macja e zezë e kësaj historie dhe se nuk është as pak skandaloze. E ndjekim. Edhe për shkak të gjithë kësaj lukunie mediatike që bën vetëm gam-gam edhe ndyn edhe bën pis çdo kënd besimi sot që flasim, që ose do të bëhet një anketim besimi tek ndërtuesit, konstruktorët, supervizorët e tjerë, është për tokë, për shkak të imazhit që krijohet. Ndërkohë që s'është e vërtet fare që godinat e reja nuk e kanë përballuar testin. Kanë përballuar shumë me sukses. Por duhet jemi për në faktin që media nuk është macja e zezë e asaj që ka ndodhur. Këtu të jemi të qartë, sepse po më duket sikur po kërkojmë fajin tek media, kur ka shumë fajtorë të tjerë në këtë vend që duhet marrin përsipër fajet e tyre përpara se të adresojnë fajet tek media. Media nuk është skandaloze. Media mund të ketë pafund problemet e saj,
por nuk do të lejoja këtu për respekt të gjithë kolegëve të mi, të gjithë mediave në vend, kategorizimin si skandaloze apo për kufizime tjera që mua më duken absurde. Siç çdo sektor tjetër në këtë vend, edhe media ka problemet e saj. Por kjo s'do të thotë që ne ta anatemojmë median. Media nuk është për të rritur besueshmërinë e qeverisë, por është për të sjellë zërin e qytetarëve. A ka patur gabime? Sigurisht që ka patur gabime, por kjo s'do të thotë që ne duhet ta fusim në një vazo të madhe dhe ta përfshijmë gjithë median dhe ta anatemojmë gjithë median. Kancelarja Angela Merkel i ka nisur një letër kryeministrit Edi Rama ku e siguron për mbështetjen e Gjermanisë dhe Bashkimit Evropian në këtë situatë të vështirë që po kalon vendi pas tërmetit. Vala e solidarizimit me Shqipërinë nuk ka të ndalur. Kancelarja gjermane Angela Merkel i ka dërguar një letër kryeministrit Edi Rama ku tregon se me shqetësim të madh ka mësuar mbi tërmetin në Shqipëri, si dhe faktin që ai shkaktoi shumë të vdekur e të plagosur. Do të doja t'ju përcjellja ngushëllimet e mia më të sinqerta. Mendimet tona janë me të afërmit e viktimave dhe me të lënduarit. E njoh dhimbjen që ju dhe familjet tuaja po përjetoni. Duam t'ju shprehim keqardhjen tonë më të thellë për ju dhe të gjithë ata që humbën njerëzit e tyre të dashur nga ky tërmet. Ju urojmë të plagosurve shërim të shpejtë. Gjermania dhe Bashkimi Evropian do t'ju mbështesin në një moment të tillë të vështirë, ka shkruar kancelarja gjermane. Deutsche Welle një ditë më parë thoshte sa kaq se verifikimi i pallateve dhe godinave që u rrëzuan nga tërmeti 26 nëntorit, duke shkaktuar 50 viktima dhe dëme të mëdha materiale, kanë nxjerrë në dritë se ato i përkasin ndërtimeve të pas vitit 1990. Në mënyrë paradoksale, shumë nga ndërtimet e përpara viteve 90 kanë rezultuar të qëndrueshme dhe të paprekura nga tërmeti, thuhet në shkrim. Ky fakt flet qartë se kompanitë e ndërtimit kanë abuzuar në përdorimin e kodeve europiane të detyrueshme për mbrojtjen nga tërmeti. Në mënyrë kriminale, kompanitë abuzuese kanë përdorur cilësi të ulët betoni dhe hekuri për të shpenzuar sa më pak dhe për të rritur sa më shumë fitimet. Krahas ndërtuesve të tillë ka dhe një zinxhir abuzuesish të tjerë, supervizor dhe bashkiak, që kanë bërë një syqor dhe një vesh urdh, kur godinat janë shtuar me kate më shumë se sa leja e dhënë nga bashkia, duke i bërë ato vulnerabël ndaj tërmeteve, shkruan Deutsche Welle, ndërsa kujton më tej zotimin e kryeministrit Rama në mbledhjen e qeverisë se abuzuesit do të dalin përpara drejtësisë. Ambasadori i Katarit pasi parë në terren dëmet e shkaktuara nga tërmeti deklaroi në një intervistë për Top Channel se vendi i tij do të kontribuojë në rindërtimin e shtëpive të shkatruara. Zotë ambasador, si e keni përjetuar ju personalisht këtë fatkeqësi që i ka ndodhur Shqipërisë? Ne jemi shumë të mërzitur dhe përjetuam jashtëzakonisht keq këtë tërmet nga i cili u godit Shqipëria. E këtu duhet i shpreh ngushëllimet më të sinqerta familjeve të prekura dhe familjeve të viktimave. Urojmë shërim të shpejtë të dëmtuarve, të plagosurve nga ky tërmet. Ne para 2 ditësh kemi qenë në Durrës për të parë nga afër të prekurin nga tërmeti dhe po ashtu kemi vizituar qendrën e Vorës dhe fshatin Marikaj. Kemi ardhur sot në qytetin e Shijakut ku kemi parë familjet e prekura duke ofruar ndihmat që kanë ardhur nga Fondi i Katarit për Zhvillim në bashkëpunim për qendrën e Katarit për bamirësi. Ne që ditën e parë kemi qenë në Durrës duke sjellë ndihmat e shtetit të Katarit. Shteti jon do të vijojë të jetë prezent. Kjo nuk është vetëm dita e parë. Në vazhdim ne do të jemi prezent duke qëndruar në krah të popullit shqiptar. Çfarë kontributi do t'jap Katari? A ka vendosur emiri i Katarit se si do ta ndihmojë Shqipërinë? Shteti i Katarit me në krye lartësinë e tij emirin Tamim bin Hamad Al Thani është gjithmonë i përkushtuar për të ndihmuar Shqipërinë dhe do të jetë për krah popullit shqiptar dhe në ditët në vazhdim. Presim që të vinë ndihma të tjera. Dalja jonë në terren është nën direktivat e lartësisë së tij emirin Tamim bin Hamad Al Thani. Kemi parë nga afër duke evidentuar nevojat e duhura. Krahas ndihmave të cilat ju po sillni për fazën tjetër, për ndërtimin e banesave, ju keni ndërtuar një qendër komunitare këtu në xhavzotet e Shijakut. A do përfshihet Katari në ndërtimin e shtëpive të shëmbura për këtë zonë apo dhe në zona të tjera? Siç e parashtruat dhe ju, Katari është i përkushtuar për të ndihmuar popullin vëllaz shqiptar. Dhe me lejen e Zotit, Katari shpresojmë të jetë prezente edhe në disa projekte për rikonstruksionin dhe ndërtimin e shtëpive në bashkëpunim me qeverinë shqiptare. Faleminderit ambasador. Ndërkohë, kompanitë kineze kanë dhuruar deri më tani 2 milion euro për të dëmtuarit nga tërmeti 26 nëntorit në Shqipëri, ndjekim.
Ambasada kineze në Tiranë sqaroi përmes faqes së saj në Twitter se kompanitë kineze kanë dhëruar 2 milionë euro për të prekurit nga tërmeti në Shqipëri. Personave në nevojë janë dërguar gjithashtu ushqime, ujë i pishëm, batanie dhe tenda, thuhet në postimin e saj. Ambasadori kinez në vendin tonë, Zhu Ding, që shprehur një ditë më parë se Kina do të kontribuonte me vlera monetare në mbështetje të familjeve të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit. Në takimin e kryeministrit Edi Rama me ambasador të huaj të zhvilluar në Tiranë, Ding rikonfirmoi gatishmërinë e qeverisë kineze për të ndihmuar. Ai sqaroi se pas goditjes së tërmetit ekipet kineze të kërkim shpëtimit ishin gati të vinin. Por Kina është pak larg, theksoi ambasadori, duke shtuar megjithatë se nëse paraqitet nevoja, ata mbeten të gatshëm të vinë. Shefi i misionit diplomatik kinez sqaroi se ambasada e Kinës do të punojë ngushtësisht me ekipin e ministrit Çuçi. Nëse keni ndonjë kërkesë, ndonjë ide se për çfarë ka nevojë, do të diskutojmë me hollësi dhe do të mbajmë kontakte të ngushta. Për çdo listë me kërkesa dhe nevoja për pajisje apo logjistik, na vini në dieni, është shprehur ambasadori Ding. Në Tiranë dhe Durrës, në fakt, biznesi ka ndërprerë punën pas tërmetit shkatrues të 26 nëntorit, por edhe më pas lëkundjet që nuk ndalen. Kjo pasi punëtorët nuk paraqiten për shkak të panikut. Tërmeti i fuqishëm i 26 nëntorit ka paralizuar aktivitetin ekonomik në zonat e goditura. Një pjesë e madhe e bizneseve në Durrës, por edhe në Tiranë, ka ndërprerë prodhimin për shkak të dëmtimit të ndërtesave apo fabrikave. Sidomos zona e Durrësit ka një stopim deri me ditën e hënë ku mendohet paktën që do shkojnë dhe të verifikojnë dëmet që janë krijuar ndërmarrjeve dhe të vlerësojnë situatën dhe pastaj të vendosin nëse do mund të vazhdohet puna, do spostohen në vende tjera apo të shohin se si është situata. Tirana është më ndryshe, ka pas probleme. Kemi informacion që ka shumë ndërmarrje që kanë pas probleme me kapanonet, me çaret, por gjithën situata që duhet vlerësohen ditën e hënë dhe hap pas hapit merren vendimet për vazhdimin e punës. Florian Zekja është kryetari i dhomës kombëtare të fasonit. Ai thotë se përveç dëmeve materiale, biznesi po penalizohet edhe nga paniku, pasi shumë punëtorë në Durrës, por edhe në Tiranë, nuk paraqiten në punë nga frika. Çështja e paniku që është krijuar për efektin e tërmeteve normalisht që ka ndikuar në biznesin tonë dhe me atë informacion që kemi mund të them që 20% e punëtorëve mungojnë, 20%, të cilët janë spostuar për qytete të tjera, në për vende ku në Rmiq, në dashamir që i kanë mirë pritur. Zekja thotë se kjo ndërprerje e punës mund të ketë kosto të mëdha për biznesin dhe ekonominë. Biznesi fason nuk është i vetmi që po përballet me ndërprerje të prodhimit. Bizneset e tjera gjenden në të njëjtën situatë, çka mund të sjellë humbje të mëdha ekonomike, pasi Durrësi dhe Tirana janë qendrat me aktivitetin më të madh ekonomik në vend, ku janë përqendruar pjesa dërmuese e biznesit. Ne kemi kontrata të lidhura me shtetet fësinj apo me Italinë apo me shtete si Gjermania, të cilët normalisht janë kontrata që duhen respektuar. Dhe ne do marrim masa mbrana të mundshmes që të mundohemi të respektojmë këto kontrata. Por gjithsesi këto kontrata në afat gjatë, nëse nuk do arrin të respektohen, do kenë probleme. Të tipit që mund ndërprehen, mund të spostohen për vende tjera më të sigurta. Kryebashkiakja e Durrësit, zonja Valbona Sako, dha dorëheqjen pas reagimeve që ndodhen në lidhje me një deklaratë të saj që bëri në një lidhje të drejtë për drejtë me Top Channel. Ndërkohë detyrën e saj në këtë situatë të vështirë për Durrësin e mori Julien Varfaj. Për Partinë Demokratike, me këtë vendim Këshilli Bashkiak e ktheu Durrësin sërish në duart e Evangjush Dakos. Duhet ta themi, ky ishte një tërmet i nivelit shkatrimtar, por që jemi të kënaqur dhe me 50 viktima, për arsye sepse në raste të tjera kanë qenë mbi 1000 viktima. Kjo deklarate e kryetares së Bashkisë së Durrësit një ditë më parë në lidhje live në Top Channel solli mëngjesin e kësaj të diele dorëheqjen e Valbona Sakos. E zgjedhur në 30 qershor, Sako tha se ishte e lënduar nga reagimi i madh negativ ndaj një prononcimi që kishte bërë në një stres që i kalon fuqitë e saj. Jap dorëheqjen nga detyra e kryetares së Bashkisë Durrës. Falenderoj nga zemra të gjithë ata që më besuan dhe shpresoj në mirëkuptimin e të gjithëve, tha Sako. Dorëheqja e së cilës u pasua edhe me të nën kryetares së Bashkisë Kondi. Pas dorëheqjes së saj u mblodh Këshilli Bashkiak i Durrësit, që vendosi Julien Varfajn për të marrë detyrën e kryebashkiakut në qytetin që është goditur nga tërmeti. Por për Partinë Demokratike Durrësi i rikthehet Dakos me vendimin e Këshillit Bashkiak. Njeriu më i afërt i Evangjush Dakos, Julien Varfi, apo njeriu i tenderave korruptive që akoma janë mbyllur në prokurori,
merr në dorë drejtimin e bashkisë. Dorëheqja e një pasnjëshme të Sakos dhe nënkryetare Skondi në të vërtetë tregojnë shkërmoqjen e Edi Ramës, arkitektit të rënimit të Durrësit, tha Partia Demokratike, sipas së cilës sot kemi anarki totale në administrimin e qytetit, se për vite të tëra nuk I është shërbyer interesave të qytetarëve, por vetëm grupeve kriminale. Kjo është arsye që sot askush nuk është në gjendje të shërbejë dhe jemi në kushtet e çorganizimit ku kudo qytetarët në të gjitha lagjet e qytetit na thonë se askush nuk I ka kontaktuar, thot PD-ja e Durrësit. Ndërkohë edhe Federata Shqiptare e Futbollit I kërkoi ndihmë UEFA-s që të kontribuojë për të dëmtuarit e Tërmetit. Bukureshti ishte qyteti që mblodhi zyrtarët më të lartë të UEFA-s, federatave të futbollit në Evropë, trajnerët e përfaqësueseve, teksa në to u hodh edhe shorti fazës finale të Euro 2020. Të pranishëm në këtë event ishin edhe drejtuesit më të lartë të Federatës Shqiptare të Futbollit që takuan homologët e tyre dhe presidentin Ceferin, duke përfituar nga rasti për të kërkuar UEFA-s mbështetjen e saj për personat e prekur nga Tërmeti që prekur Shqipërinë në mëngjesin e së martës. Për më tepër, FSHF e bëri këtë apel të saj edhe nëpërmjet postimeve në platformat e saj sociale dhe qeveria e futbollit evropian veproi teksa bëri hapin e parë dhe shpërndau këtë apel të FSHF-s që nga ana e saj falenderoi dhe klubin e Malagës për mesazhin e solidaritetit të shfaqur në fillim të ndeshjes me Numancian. Ndërkaq solidaritetit për vendin tonë është bashkuar dhe një pjesë e tifozërisë italiane. Kështu në sfidën e së shtunës në Serie A në marasi mes Genoas dhe Torinos, tifozët kuqeblu shfaqën një banderol të madhe në mbështetje të prekurve nga Tërmeti në Shqipëri, ku shkruhej: "Jemi pranë popullit shqiptar." I njëjti mesazh u shfaq edhe në fushën e Crotones që luan në Serin B, ku tifozët e kësaj skuadre u shfaqën duke u duar trokitur, ndërkohë që shpalosën edhe banderolën me këtë mesazh solidariteti. Vicino al popolo albanese. Ndërsa në kampionatin grek, grupimi i tifozëve të AEK-ut të Athinës Originals 21 shpalosi në shkallët e stadiumit një parull solidariteti në gjuhën shqipe. Mirë, do të rikthehemi tani sërish zhvillimeve në teren, si Dorela Gjoni është duke në apritur, drejt për drejt pranë Hotel Ljubljanës, aty prej orësh ka nisur prishja e objektit. Dorela, të përshëndes. Përshëndetje Monika, në fakt prej orësh ka nisur prishja e objektit dhe ka pasur vetëm një pauzë rreth 15 minuta të mjeteve të rënda, të cilët kanë nisur të mendojnë se si do të realizonin punën e tyre për shkak se mjetet e rënda, më saktë matrapiku, nuk arrinte deri në pjesën e lartme ku është dhe kati i fundit i Hotel Ljubljanës. Për këtë arsye janë munduar të gjejnë një zgjidhje dhe zgjidhja është kjo: të marrin të gjitha rënojat që kanë shëmbur dhe t'i vendosin për të formuar një lartësi të nevojshme në mënyrë që matrapiku të ngjitet në to dhe të arrijë më pas në katin e fundit të Hotel Ljubljanës ku dhe të mundet të nisë shëmbjen e atij kati. Nga ajo që kam mundur të komunikoj me punonjës të IKMT-s është pikërisht kjo ajo që më kanë treguar. Është shumë e vështirë për ta shëmbur, duke qenë se është shumë e lartë dhe i druen pjesës se mundet që të godasin me matrapik në vende të gabuara në rast se tentojnë të vijojnë punën nga poshtë pa prekur katin e mësipërm, për shkak se mund të rrëzohet në anën tjetër. Për këtë arsye, duke vepruar me kujdes, kanë menduar që me të gjitha rënojat që kanë mbledhur deri më tani të formojnë një lartësi të nevojshme në mënyrë që matrapiku të ngjitet pikërisht në to e më pas të nisë punën për shëmbjen e Hotel Ljubljanës. Në krahun tjetër gjithashtu punohet duke larguar rënojat e ish Hotel Miramar, por që gjithsesi vëmendja kryesore mbetet tek Ljubljana, që në të njëjtën kohë mbetet dhe rrezik për ndërtesat përreth saj. Për këtë arsye po përpiqen prej orësh të shëmbin pikërisht këtë objekt, por mbi të gjitha ta shëmbin atë me kujdes, duke qenë se ka vështirësinë e saj e gjithë kjo punë. E theksoj edhe një herë tjetër, vështirësia më e madhe mbetet shëmbja e katit të fundit, katit më të lartë, për shkak se mjetet e rënda nuk arrin dot deri në atë pjesë. Për këtë arsye po mblidhen të gjitha rënojat që kanë mundur të shëmbin deri më tani forcat e IKMT-s dhe me ato rënoja do të ndërtojnë një lartësi të nevojshme në mënyrë që mjetet e rënda të ngjiten mbi to për të arritur më pas matrapiku të prek në zonën më të lartë të ish Hotel Ljubljanës tani më. Mirë, Dorela, unë të falenderoj, sigurisht ne kemi pasur edhe raportimit të tjera nga kjo pikë e nxehtë ku po zhvillohet ky proces i aksionit të shëmbjes së kësaj godine. Shkojmë tani me Alma Demira, e cila po na pret pranë Bashkisë së Durrësit, ka zhvillime të tjera aty. Alma, të përshëndes.
Përshëndetje edhe njerë Monika, pra nga Bashkia e Durrësit, ku nga momenti në moment pritet të dalë në një konferencë për media të zëvendës ministrja e brendshme Rovena Voda, e cila është përfaqësuese e qendrës që po drejton të gjitha operacionet këtu në qarkun e Durrësit, sipërsa ajo do të na jap një informacion të detajuar deri në këto momente të shifrave të updetuara, pra për sa i përket objekteve që do të shëmben, dëmeve të shkaktuara, personave që janë rehabilituar, që janë akomoduar pra në hotele apo të tjerë të cilët kanë nevojë për ndihmë. Nga momenti moment ajo pritet të jetë në një konferencë për media dhe ne do ta transmetojmë live gjithçka ajo do të përcjell pra nëpërmjet Top Channel. Një pyetje të fundit përpara se ne të lidhemi dhe të shkojmë me Shkodrë me Klodian Zhivanin, banorët aty a janë qetësuar? Është shtuar numri atyre të cilët po ankohen për të marrë dokumentacionin e nevojshëm dhe të e nevojshëm për të shkuar në strehën e tyre? Në fakt ka rënë fluksi i banorëve të Durrësit që vinë për të marrë një vend strehim apo për të kërkuar ndihmë. Pra, janë më të pakt tashmë edhe këta që duken përpara Bashkisë së Durrësit, kanë marrë fletët vërtetimet dhe nga pritet që një furgon të vi dhe ti marrë për t'i çuar për t'i akomoduar në një hotel të radhës. Pra, sipas dokumentacionit të nevojshëm që ata do duhet pajisen nga Bashkia e Durrësit. Falenderoj Alma Dimiraj për këtë raportim të drejtë për drejtë nga Bashkia e Durrësit, sapo zonja Vodo, zëvendës ministrja e brendshme të jetë në një konferencë për shtyp live, do kërkoj linjën, ndërkohë do të shkojmë në Shkodër, siç dhe e raportova pak më parë me Klodian Zhivanin. Klodian, të përshëndes. Po, përshëndetje, edhe në Shkodër, ashtu siç udhëzoi Ministria e Arsimit, u hapën dyert e disa shkollave për të pritur fëmijët e zonave të Durrësit, të Thumanës apo edhe të Shijakut, por vetëm një pjesë e tyre zgjodhen që të rikthehen në shkollë. Aktualisht në qytetin e Shkodrës janë të akomoduar rreth 70 persona, ku 10 prej tyre janë fëmijë, por asnjëri nuk u rikthye sot në shkollë dhe sipas prindërve gjendja e tyre psikologjike vjen të jetë rënduar dhe kanë nevojë më shumë që të qëndrojnë me familjet, por edhe me psikologun. Ndërkohë në Velipoj, aty ku janë akomoduar 120 persona dhe priten akoma edhe të tjerë sot, nga 16 fëmijë, vetëm 8 prej tyre nisën sot normalisht mësimin. Në këto momente sapo ka përfunduar edhe mbledhja që prefekti i qarkut të Shkodrës zoti Qes Milja zhvilloi me shtabin e emergjencave, por edhe me drejtuesit e të 5 bashkive. Ata raportuan problemet e tyre në çdo njësi vendore, duhet thënë se ka vetëm dëme të vogla në 2 apo 3 banesa, ndërsa e rëndësishme ishte fakti se prefekti bëri të ditur udhëzimin apo vendimin e shtabit të Këshillit të Ministrave, pra ku të gjitha familjet e akomoduara në zonën e Shkodrës, por edhe të Velipojës do të qëndrojnë përkohësisht në këto qytete dhe pastaj do të kthehen në Durrës apo në Thuman dhe në Shijak. Sipas tij, kjo ishte vetëm ndihma e parë, pasi kryeministri ka udhëzuar që ata të rikthehen në vendet e tyre, në qytetet e tyre, në zona më të sigurta, pasi duhet të vazhdojnë normalisht jetën në shkollë apo në punë. Falenderoj Klodian Zhivani për këtë raportim të drejtë për drejtë nga qyteti i Shkodrës. Sigurisht paniku dhe frika apo edhe emocioni që la pas tërmeti i 26 nëntorit do të vazhdoj ende, sidomos për fëmijët të cilët janë edhe më të vegjël, por sigurisht duhet të kthjellohemi dhe të mobilizohemi sigurisht që procesi i jetës vijon normalisht. Ndërkohë, mesha e së dielës në Kishën Katolike këtu në Tiranë ishte një lutje për viktima dhe të prekurit e tërmetit. Do ndjekim së bashku gazetaren ton Jetona Koçibelli. Ne jemi zhvendosur tashmë tek Kisha Katolike pranë katedrales së Shëmpalit, ku pranë meje është Dom Mariani, famultari i kishës. Sapo ka përfunduar në fakt këtu mesha e të dielës, edhe njëherë është folur edhe ka patur një solidarizim dhe një mbështetje ndaj gjithë personave të prekur nga tërmeti i mëngjesit së martës. Do Mariani, cilat janë ato le themi ndihma jo vetëm shpirtërore, por edhe materiale që kisha ka dhënë ndaj familjarëve të prekur, por edhe në lutje të viktimave, në një farë mënyre për të patur le themi mundësinë që gjithë bashkë në mënyrë solidare të ulim sa do pak dhimbjet. Nuk kam se baj komente në lidhje me faktin se sa e trishtueshme ishte ajo që ndodhi. Dhe se sa shumë trishtimi shtohet, sa më shumë që ditët kalojnë dhe qoftë vështrimi asaj që ka nollë dhe humbja që këto njerëz lënë pas, domethënë sigurisht që
besoj shtyn çdo njeri i cili ka sa do pak ndjenja njerëzore në vetveti për të solidarizuar me popullin ton, me vetveten ton në fundit, sepse janë gjithë familjarët ton, janë njerëz ton, janë të afërm ton. Ndihma që kisha ka dhënë dhe që shpreson të japin në vazhdimsi, sigurisht është ajo konkretja materiale në të cilën kisha është e angazhume, arkidioqeza jonë, Karitasi, ka shku pothuajse në të gjitha zonat, në të vërtet, besimtarët janë ftuar në mënyrë të vazhdueshme për të sjellë ofertat e tyre të çfarëdo lloj forme dhe është vepruar në terren në mënyrë absolutisht të vazhdueshme. Dëgjova pak më herët që ju thatë që edhe këtu janë strehuar disa persona për shkak të frikës që kanë për të kthyer në shtëpitë e tyre. Po, në të vërtet që natën pas, ne kena ambiente shumë të vogla faktikisht të kufizume dhe ndoshta edhe shumë komode, që është e vërteta, por kemi vetëm 18 shtretër dhe fatkeqësisht frika e të nesërmes bën që të siguroj të sotmen. Dhe atëherë normalisht i kena strehu, para sa kena mundësi me ba për to, por kjo është vetëm një pikë ujë në to qanin e malë të nevojave që këto njerëz kanë në ditët tona. Unë uroj të ketë për të thënë gjithë njerëzve, sikur se na thotë Izaia profet sot, që të mundona me pa jetën tonë me sytë e Zotit. Dëshpërimi i kaplon njerëzit pikërisht në momentin kur mendojnë se e gjithë jeta jonë është gjithçka që ndodhi. Në të vërtet, në sajt të dashurisë njerëzore që mund t'i japim njëri tjetrit, me ndihmën e Zotit, me hirin e tij, jeta jonë është shumë më shumë se sa fatkeqësia që përjetojmë në një çast të jetës. Korçë avion të jetë mbi populluar me banor të Tiranës dhe Durrësit që ikin dhe shkojnë në juglindje, pasi lëkundjet e tërmetit nuk ndalen. Korça prej ditësh vazhdon të ketë një numër të lartë të qytetarëve nga Tirana dhe Durrësi, të cilët kanë zgjedhur juglindjen për të qëndruar më të qetë dhe për të ndjerë më të sigurt. Pavarësisht se java do të nisë ditën e nesërme, ka ende të shumtë prej tyre që preferojnë të qëndrojnë në këtë qytet edhe për disa ditë të tjera, ndërkohë që një pjesë tjetër do t'i rikthehet normalitetit, kryesisht në kryeqytet për të vazhduar punën, por edhe rutinën e zakonshme të tyre. Nga Tërmeti erdhëm disa ditë që të kalomim dhe atë mërzitjen dhe stres. U të meruan kalamajt. Besoj se nga java që vjen do rikthehemi. 4 jetoj, në një pallat 11 kaç. Nuk është se nga, se kemi ndjerë, po... Mbase ishte zgjidhje mundur, domethënë, por që dukurive natyrore gënjejmë veten, nuk u shpëtojmë dot. Ju do të qëndroni gjatë këtu? Jo, sepse jeta vazhdon, unë punoj në Tiranë, duhet jemi atje, jetën e kemi atje. Të larguar pak, por vetëm për të qetësuar në çik. Frika ekziston, por që të kemi ne frikë madhe, tash Japonia jeton për ditë me tërmete. Pra natyra përballohet në shumë mënyra, po ana psikologjike është kryesorja. S'duhet të ketë panik. Sot do kthehemi. Ndërsa në Korçë janë të shumtë ata të cilët kanë erdhur thjesht për të gjetur pak qetësi. Ky qytet është kthyer edhe në shtëpinë e 10 familjeve nga Durrësi, të cilat humbën banesat e tyre si pasojë e tërmetit, ndërsa do të vazhdojnë të qëndrojnë këtu deri në zgjidhjen e situatës së tyre. Pse keni ardhur në Korçë? Se nga shtëpia. Kemi të largohemi nga e keqja që po vdesim. Na ka ikur truri. Ishte pallat e zberë deri në fund. Shesh, s'njetë është pallat fare. Edhe pallati tjetër mila, hyri edhe 3-4 në dhejtë. I nxorë 3 të dekur. Mirë, nga Korça njoftojmë se duhet të lidhemi me bashkinë e Durrësit, qyteti i cili ndërkohë u godit nga ky tërmet, ndërkohë eci mëtesa po t'jemi gati, sismologët thanë se pas lëkundjet e tërmetit kryesor në Shqipëri ishin gjithsej 1000. Ato në fakt vazhdojnë ende, por sa kohë mund të vazhdojnë? Për këtë duhet i referohemi rasteve të ngjashme. Ja se çfarë ndodhi në Kaliforni. Pas lëkundjet e një tërmeti mund të zgjasin për ditë të tëra, muaj, e mbase edhe vite, thonë ekspertët. Korikun e këtij viti një tërmeti të njëjtës magnitudë me atë që tronditi Shqipërinë 6.4, goditi jugun e Kalifornisë. Epiqendra ishte pranë Ridge Crest, rreth 160 kilometra larg Los Angelesit. Goditjet nuk përfunduan me kaq, më e forta mbriti një ditë më vonë dhe ishte e magnitudës 7.1. Tërmeti u pasua nga mira pas lëkundje. Nga tërmeti I parë pati dëme relativisht të vogla, ndërsa I dyti shkaktoi zjarre në disa ndërtesa të Ridge Crestit dhe me mira banor mbetën pa energji elektrike. Shkundjet e fuqishme të tokës u ndjen në pothuajse të gjithë jugun e Kalifornisë, në disa pjesë të Arizonës dhe Nevadës,
në zonën e gjirit të San Francisco, Sacramento e deri në Baja California në Meksik. Gati 20 milion vetë ndjen tërmetin e parë dhe 30 milion të dytin. Pavarësisht forcës së tyre, megjithatë këto tërmete nuk shkaktuan vetë se 1 të vdekur e 25 të plagosur. Por paniku ndërkohë ishte i madh dhe ai ushqehej nga pas lëkundjet e vazhdueshme. Sismologu Agil Hodgson parashikoi që kjo situatë mund të zgjaste edhe me muaj të tërë në mosvite. Një gjë e tillë ka ndodhur në fakt me tërmetin e magnitudës 7.7 të vitit 1952 në Techahapit të Kalifornias, pas lëkundit të cilit zgjatën 40 vjet, ndërsa pas lëkundit e tërmetit të magnitudës 7.3 që goditi Lendersin po në Kaliforni në vitin 1992 vazhdojnë akoma. Zakonisht, sipas ekspertëve, sa më i fortë të jetë tërmeti, aq më shumë zgjasin goditjet pasuese. Megjithatë, në rastin e lëkundjes së fundit të dhunshme të tokës në Kaliforni, ata nuk parashikuan që të kishte një tërmet tjetër më të fuqishëm pavarësisht frikës që ngjallën pas lëkundjes, me argumentin se intervalet mes 2 tërmeteve të mëdha zgjasin në kohë. Jemi live, ndëruar teleshikues drejt për së drejti, ndoshta me gazetarët tanë të cilët ndodhen në terren. Do duhet kemi njoftim nga regjia. Sapo ka mbritur në Bashkinë e Durrësit e ngarkuar me punë nga ambasada amerikane në Bashkinë e Durrësit. Po, do të kemi një lidhje live me Bashkinë e Durrësit, po sapo ka mbritur atje e ngarkuar me punë në ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë. Priten që ajo dhe drejtuesit e Bashkisë së Durrësit të dalin në një konferencë për shtyp. Është duke ndjekur nga afër këtë zhvillim grupi i gazetarëve tanë. Por ndërkohë, para se të ndjekim këtë zhvillim të fundit në Bashkinë e Durrësit për këtë takim të ngarkuarës me punë të ambasadës amerikane në Tiranë dhe daljes së saj në një konferencë për shtyp së bashku me drejtuesit e pushtetit lokal në Durrës, do të shkojmë te Kristiana Pemaj. Kristiana, të përshëndes. Po, përshëndetje. Unë aktualisht ndodhem në qytetin e Laqit, ku gjatë ditës së sotme kanë zbritur në terren edhe grupet për verifikimin e banesave. Aktualisht ndodhem pranë Bashkisë së Laqit, pranë nën kryetares së Bashkisë për të folur më tepër se si paraqitet situata këtu në Kurbin. Si paraqitet situata? Sot është diçka më e kontrolluar, arsyeja sepse grupet, kemi 6 grupe inxhinierësh në gjithë terrenin, përkatësisht 3 grupe i kemi përqendruar në qytetin e Laqit dhe 3 grupe në qytetin e Mamurrasit. Para pak orësh na janë bashkangjitur edhe ekspert të huaj francez që janë bashkangjitur këtyre grupeve dhe po verifikohet i gjithë terreni, kryesisht po verifikohen banesat kolektive, pallatet dhe pastaj do kalojmë edhe në verifikimet e banesave private. Konkretisht në këto momente kemi 233 pallate në Kurbin gjithsej, kemi 177 pallate të verifikuara, 56 janë akoma në proces dhe 41 pallate janë, si themi, në emergjencë, janë me pullën e kuqe që nuk janë të pabanueshme. Kemi akomoduar në hotel 787 persona dhe shifrat e këtyre pallateve të 41 pallateve janë rreth 2500 banor. Pjesa tjetër janë akomoduar në përfamiljar. Shkëputemi për pak çaste dhe ndjekim konferencën për shtyp në Bashkinë e Durrësit. Sot është dita e 6 pas tërmetit të rënd të 26 nëntorit, i cili solli tragjedinë e humbjes së jetës për 51 bashkëqytetarët tanë dhe shkaktoi të lënduar dhe dëme të mëdha në shumë banesa në bashkitë Durrës, Krujë, Shijak, Kurbin, Tiranë, Kamës, Vorë dhe Lezhë. Kjo komunikat e përditshme për media ofron informacion dhe bilans paraprak mbi punën e institucioneve publike për adresimin e pasojave të tërmetit të datës 26 nëntor 2019, duke qenë se veprimet e ndërmarra janë në proces dhe ecin përpara me shpejtësi. Gjatë ditës së sotme u miratuan nga Këshilli i Ministrave paketat e ndihmës për familjet e 51 viktimave të tërmetit të 26 nëntorit, që përfshin strehimin e menjëhershëm të familjarëve, pensione speciale, si dhe mbulimin e shpenzimeve për ceremonit mortore. Janë kontaktuar familjet
e 51 viktimave të tërmetit të 26 nëntorit për të diskutuar me ta hapat konkret për strehimin e tyre të menjëhershëm dhe fillimin e procedurave për marrjen e pensioneve speciale. Vazhduan të funksionojnë shtabet e emergjencës në Tiranë, Durrës dhe Lezhë, të cilat menaxhojnë të gjitha aspektet e punës për adresimin e pasojave afatshkurtra dhe afatmesme të tërmetit. Vijojnë të marrin ndihmë mjekësore 29 persona, nga të cilët 22 në spitalin e traumës, 4 në spitalin e Durrësit dhe 3 të tjerë të transferuar jashtë vendit për kurim. Numri i qytetarëve të strehuar në struktura hoteliere në Durrës, Shëngjin dhe Kavaj ka arritur në 2633. U liruan 4 palestra në Durrës pas verifikimeve të bëra me njësitë administrative. Banorët që janë bërë të pastre nga tërmeti u sistemuan në strukturat hoteliere. Në terren vijon me intensitet puna për inspektimin e të gjitha dëmeve në banesa nga ekipet vendase dhe ndërkombëtare në të gjitha qarqet e prekura. Në Tiranë janë ngritur 27 grupe vlerësimi. Në Durrës, grupi i ekspertëve të vlerësimit të banesave përbëhet nga 70 ekspert inxhinier, nga të cilët 50 inxhinier janë të huaj. Në Kamës janë 4 grupe pune në terren, në zonën e Bathores dhe atë të Paskuqanit nga 3 grupe pune secila. Në Rogozhin veprojnë 5 grupe verifikimi, ndërkohë që vazhdon inspektimi në terren edhe në të gjitha zonat e tjera të prekura si Kruja, Laçi, Lezhë, Shijaku apo Vora. Në qarkun e Tiranës, nëse do t'i referohemi të dhënave që kemi për momentin për sa i përket dëmtimeve në banesa, rezultojnë 2000 objekte të dëmtuara, nga të cilat 410 shtëpi private të pabanueshme. Sa i përket pallateve, 202 prej tyre të dëmtuar dhe 4 të pabanueshëm. Në qarkun Durrës është ngritur njësia e koordinimit për vlerësimin e dëmeve në koordinim me zëvendësministrin e infrastrukturës dhe energjisë, zotin Artan Shkreli. Ekipet të vlerësimit me ekspert kanë ardhur nga Greqia, Turqia, SBA, BE, Zvicra, Franca. Ekipet shqiptare përbëhen nga Instituti i Ndërtimit, Inxhinierët e Bashkisë Durrës, Fondi i Zhvillimit dhe Departamenti i Rrugëve, të cilët janë ndarë në ekipe në 11 njësitë administrative në Durrës. Grupet e inspektimit janë shpërndarë gjithashtu në Ishëm, Manës, Katundiri, Rashbull, rajonet 1, 2, 3, 4, 5, 6 dhe njësia administrative Sukth. Bilanci paraprak është përsa i përket inspektimeve, pra verifikimeve në terren, përsa i përket Bashkisë Durrës, e filloj me Durrësin, me qënse dhe fokusi më i madh është pikërisht në këtë bashki që ka psuar edhe dëmet më të mëdhaja, është 100 deri sot në orën 8 të mëngjesit, pra mos harrojmë që janë të dhëna në përpunim dhe ne bashkë do të kemi një konferencë tjetër ku do të japim të updateuara këto të dhëna. Kemi 187 objekte të inspektuara. 86 prej tyre janë vlerësuar të pabanueshme dhe 4 prej tyre të vlerësuara për të prishur. Përsa i përket Bashkisë Krujë, kemi 46 objekte të inspektuara, 5 të pabanueshme, asnjë për të prishur. Përsa i përket Bashkisë Shijak, 45 objekte të inspektuara, 25 të rezultojnë të pabanueshme, asnjë për të prishur. Në rang qarku, pra flas për qarkun Durrës, janë inspektuar, flas të dhëna deri në orët e para të mëngjesit të ditës së sotme, janë 278 objekte. Vazhdon shëmbja e banesave të shkatruara nga tërmeti në bashkinë Durrës mbi bazën e vendimeve të Këshillit Bashkiak, sipas vlerësimit teknik zyrtar të ekspertëve. Deri më sot, ora 13:30, janë prishur 14 objekte të shkatruara. 7 objekte në qytetin e Thumanës dhe 7 objekte në qytetin e Durrësit. Aktualisht në Durrës vijon aksioni dhe po punohet në 8 objekte dhe në Thuman në 1 objekt.
Pra, deri në përfundim, sigurisht të këtyre aksioneve pra të IKMT-s, ne do t'ju informojmë sërish. Me grupet e vlerësimit në terren, raporti për dëmet materiale po përditësohet orë pasore, paraprakisht në rang kombëtar ekziston ky bilanc. Banesa të shëmbura 131, banesa të dëmtuara rënd 3811, banesa të dëmtuara let 3149, pallate të dëmtuar rënd 461, pallate të dëmtuar let 324, pallate të shpallur të pabanueshëm aktualisht pas verifikimit janë 20. Për sa i përket strehimit, akomodimi, e cila sigurisht ka qenë një sfidë për të gjitha shtabet e emergjencës të ngritura në këto 3 qarqe, unë ju informoj se vijon procesi i strehimit të dëmtuarve në hotele, qendra sociale dhe sipas të dhënave të deri tanishme janë në hotele aktualisht 1961 qytetarë, në çadra 964 qytetarë. Duhet kujtojmë se shumë nga të dëmtuarit, më lejoni ta theksoj këtë, kanë kërkuar vetë të qëndrojnë në çadra në zonat rurale për të asistuar dhe për t'i qëndruar pranë gjë së gjallë dhe baktis. Në qendra sociale aktualisht kemi 867 qytetarë, në familje dhe të afërm kemi 2525 qytetarë. Më lejoni t'ju informoj gjithashtu që për të asistuar të gjithë qytetarët, për sa i përket bashkisë së Durrësit, e theksoj edhe një herë, fokusi më i madh kanë qenë këtu sepse dhe dëmet dhe numri viktimave ka qenë më i madh. Në bashkinë e Durrësit sapo është krijuar një qendër dispatcher, pra një qendër në formë, po themi call center, ku janë vendosur 6 telefona dhe operator, të cilët nisin punën brenda ditës së sotme. Shumë shpejt, kjo qendër do të jetë funksionale për të pritur çdo telefonat dhe për të koordinuar për çdo shqetësim. Besoj që deri në mbasdite, pra deri në komunikimin e mbasdites, ne besoj që kjo qendër do të jetë ngritur. Ftojmë të gjithë qytetarët të kontaktojnë kur ajo të jetë funksionale, të kontaktojnë aty për çdo nevojë. Takimi radhës do të jetë në orën 6:30. Po, ishte një prej drejtuesve të Bashkisë së Durrës, nderuar teleshikues, që bëri një bilanc paraprak për dëmet e shkaktuara në tërmet, por sigurisht edhe një raport mbi atë se çfarë po ndodh deri tani nga autoritetet lokale dhe punën që po vijon si proces afat shkurtër dhe afat mesëm prej pasojave katastrofike të tërmetit. Megjithatë, kjo nuk e justifikon sigurisht rënien dhe shembjen e atyre pallateve, të cilat ne i raportuam orë më parë dhe ditë më parë në transmetimet tona live, kryesisht të përqendruara në zonën e plazhit, por edhe në lagjet e reja të Durrësit, në lagjen 13, në lagjen 16, 17 e 18. Duhet përmendim këtu që edhe vetë kryeministri, ndërkohë jemi live, ndëruar teleshikues, me kryetarin e opozitës Lulzim Basha, e ndjekim. Nuk e shtëpia asë. Ma shpjegoj zonja kur u futa në lagje. Kjo është. Është porrim në qelë kapur, jemi me fëmijë. Qa mund të bëjmë? Si e vlerësoni situatën në vend pas tërmetit? Këtu ndodhemi në lagjen 7 të qytetit të Durrësit. Faktikisht jemi në qendër të qytetit të Durrësit. Gjendja këtu është e mjerueshme. Rreth parë, shumica e banorëve nuk ka marrë asnjë lloj ndihme, siç i dëgjuat vetë një pjesë prej tyre dhe unë i dëgjova pothuajse të gjithë gjatë kohës që isha në lëvizjen lagje para se të mbrinit ju. E dyta ka një pasiguri sepse njerëzit nuk e dinë mund të rinë apo s'mund të rinë brenda. Janë futur në disa prej banesave ku gjendja brenda është e mjerueshme, kanë rënë muret, ka shkatrim të rendive dhe banorët nuk kanë siguri do rrinë apo nuk do të rrinë dhe nëse nuk rrinë ku do të shkojnë. Disa prej banorëve thonë që është siguruar 1 apo 2 net strehim dhe pastaj janë nxjerr. Pra këtu mbizotron kaosi. Tani e rëndësishme është të kuptojmë që pas po mbushet java e ngjarjeve tragjike dhe prioritare është ndihma dhe ndihmesa ndaj këtyre njerëzve në nevojë. Ju çfarë masash jeni duke marrë ndërkohë që flasim? Një sekond, këtë po ju them. Prioritare është ndihma ndaj njerëzve në nevojë. Ne rreth parë mbështesim gjithçka
çdo mas që merret për të ndihmuar këta njerëz dhe po bëjmë çfarë mundemi ne si opozit për të ndihmuar, kryesisht përmes vullnetarizmit ton dhe të mbështetësve tanë. Tani është koha për veprime urgjente, konkrete dhe të mirë koordinuara. Siç e dini, mbrëm unë kam patur një takim me ekspertët, inxhinierët, specialistët më të mirë që Shqipëria ka, duke përfshirë disa prej drejtuesve të institucioneve kryesore, shkencore dhe akademike në vend. Nga ky takim kam mësuar se ne kemi të paktën 500 specialistë, kryesisht inxhinier, të gatshëm për të dhënë kontributin e tyre vullnetar. Nisur nga kjo dhe nisur nga gjendja që është alarmante, jo vetëm këtu në lagjen 7, po kudo në Shqipëri, kam ardhur nga Bupçi, ku situata është totalisht jashtë kontrollit. Propozoj një plan me 3 pika. Pika e parë, organizimi i këtyre 500 apo më shumë inxhinierëve në mënyrë vullnetare, siç janë ofruar nga qeveria, për të përshpejtuar procesin e vlerësimit të gjendjes banesave. Vlerësimi i gjendjes banesave ju jep siguri banorëve, ju jep qartësi dhe kjo pastaj kontribon edhe për qetësimin, të paktën mendor dhe shpirtëror, në këtë fazë të dytë të traumës që po përjetojnë. Pra e para, pika e parë. Shkojmë në Durrës tani të nderuar teleshikues ku po flet e ngarkuar me punë ambasadës amerikane, dëgjojmë. Për të përshpejtuar Shqipëria po përjeton një situatë e cila për herë vërtetës e dhimbshme, por edhe me institucione të cilat kapacitetet për të reaguar nuk i kanë ndoshta siç duhet apo të plota. Cila është mbështetja konkrete që ka sjellë Departamenti i Shtetit apo SBA në këtë ditë? Well, first of all, as our Secretary of State, Mike Pompeo, and as our embassy expressed, we send our deepest condolences to the Albanian people who suffered losses for this tragic earthquake. We are doing all we can to support the effort along with the EU, këto përpjekje së bashku me Bashkimin Evropian, gjithashtu dhe mekanizmet mbështetës to conduct a post-disaster assessment need në mënyrë që të mund të zhvillohet një vlerësim pas tragjedisë. We have a grant with the Albania Red Cross for immediate humanitarian assistance. Gjithashtu kemi një grant që kemi dhënë Kryqit të Kushtit Shqiptar për ndihmë imediate humanitare. We will be supporting UNICEF in their efforts to reach out to the more than 9,000 children in need. Gjithashtu do të mbështesim UNICEF-in në këtë mbështetje që ata do të ofrojnë të paktën 9,000 fëmijëve. And we also have a team of structural engineers who will be contributing to the international effort. Gjithashtu kemi dhe një ekip të cilët janë inxhinier ndërtimi, të cilët kanë ardhur këtu për të parë që ndërtesat janë të banueshme po dhe të sigurta për popullin shqiptar. Lënë të bëj një tjetër pyetje. Do të ketë mbështetjen tuaj pak për të hetuar përgjegjësi njerëzore pasi sot prokuroria Durrës, Krujë, Tiranë ka nisur një hetim masiv. I don't have any specific information at this time. Nuk kam një informacion specifik në këtë kohë lidhur me dosjet që do t'i transferohen SPAK-ut, por ne mbështesim SPAK-un 100%. Dhe ne do të qëndrojmë pas çdo përpjekje për të mbështetur shtetin ligjor këtu në Shqipëri. Faleminderit. Thank you. Faleminderit. Ishte ngarkuara me punë e ambasadës amerikane nderuar teleshikues ku shprehu ngushëllimet e Departamentit të Shtetit. Rikthehemi tek Basha. Që ju komunikuat vetëm pak minuta më parë. A do të ketë një bashkëpunim, a do të përgjigjeni ftesës së kryeministrit Edi Rama, zoti Basha? Gjendja tragjike e këtyre njerëzve kërkon ndihmë konkrete. Për këtë është dhe bashkëpunim. Nuk kërkon poza as teatr. Kërkon angazhim konkret. Prandaj, në emër të opozitës, po e përsëris, mbështesim çdo përpjekje që ju vjen në ndihmë këtyre njerëzve në nevojë, dhe nga ana tjetër po bëjmë çfarë kemi ne në dorë si opozit për t'i ndihmuar, përmes vullnetarizmit dhe përmes mbështetësve tanë. Tani nuk është koha as për shfaqje, as për fotografi, as për teatr. Më lejoni ta mbaroj. Sa po ju a thash, po ja them për herë të katërt. Ju dhe dëgjuesve tuaj, mbështesim çdo përpjekje për t'ju ardhur në ndihmë këtyre njerëzve. Këta njerëz kanë nevojë për ndihmë dhe ne mbështesim Partia Demokratike, Opozita e Bashkuar, mbështet çdo përpjekje të qeverisë dhe çdo kujt tjetër për t'ju ardhur në ndihmë këtyre njerëzve. 1, 2, po bëjmë dhe do vazhdojmë të bëjmë çfarë kemi ne në dorë për të ndihmuar përmes vullnetarizmit ton dhe të mbështetësve tanë.
Edhe një herë po ju them, nuk është koha tani për foto dhe për shfaqje. Tani është koha për veprime të mirë koordinuara, urgjente, që të vlerësohet gjendja banesave, që të sigurohen njerëzit dhe pastaj pra t'ju garantohet siguria tyre dhe pastaj t'ju garantohet strehimi. Dhe në funksion të kësaj është plani ynë 3 pikësht. Të përdorim kapacitetet më të mira që kemi, këta 500 apo më shumë inxhinierë në mënyrë vullnetare po i ofrojnë këto kapacitete, thirrja ime ndaj kryeministrit, ndaj qeverisë, ndaj grupit që koordinon emergjencën është menjëherë ta zgjeroj grupin e punës që merret me vlerësimin e banesave, se me 500 më shumë do të thotë që mund veprohet më shpejt në terren, e para kjo. E dyta, të bëhet ky vlerësim brenda një kohe sa më të shkurtër, dhe e treta, të pezullohen dhe të anullohen menjëherë kontratat këtyre 10 oligarkëve, afër $150 milion në buxhet, dhe këto para menjëherë të zhvendosen në ndihmë të banorëve. Ky është propozimi ynë me 3 pika dhe do të detajohet dhe më shumë në ditët që vinë. Ju faleminderit ju. Për thirrje s'ka nevojë. Ishim drejt për drejt me kryetarin e opozitës, zotin Lulzim Basha, të nderuar teleshikues, në një nga prej lagjeve të dëmtuara të Durrësit, në lagjen 7, ai dha një projekt propozim për daljen e menjëhershme nga kriza, ndërkohë pak më parë ne kishim në një lidhje në një konferencë për shtypje dhe autoritetet lokale të Durrësit, ku bën një bilanc paraprak të procesit se si po vjohet më tej prej afat shkurtër dhe afat pesëm. Është për të çuditur dhe e pa justifikueshme se si pallatet e reja, të cilët kanë përfunduar punimet e tyre 2 apo 3 vite më parë, janë shembur e godina të cilat janë ndërtuar dekada më herët, nuk janë goditur prej tërmetit, pra nuk janë dëmtuar aq shumë. Kujtojmë këtu, në fakt se në 2007 në Gjirokastër ka rënë një pallat dhe brenda natës janë arrestuar 15 persona, nga bashkia deri tek pronari. Megjithëse në Këshillin e Emergjencës sot ditë në mbledhjet e mëngjesit, kryeministri Edi Rama pa të bërë një thirrje që ndërtuesit e arkitektët që nuk respektojnë lejet e ndërtimit do të përfundojnë në burg. Po kështu ai shtoi se deri më sot kjo në fakt ka qenë betejë e tij e humbur për disa vite me radhë. Do të heci më tej. Bebe Rexha bashkë me etatin është nisur drejt Shqipërisë për të shkuar në zonat e prekura nga tërmeti. Këngëtarja pritet të mërrijë rreth orës 15 në fshatin Bupq. My dad and I are getting ready to leave for the airport soon. Kishte premtuar se do të vinte personalisht në Shqipëri shumë shpejt dhe ka mbajtur fjalën e dhënë. Përmes një video të postuar në Instagram, këngëtarja e famshme shqiptare Bebe Rexha thot se po niset bashkë me teatrin drejt Shqipërisë. Qëllimi im është që të ndërgjegjësoj edhe opinionin ndërkombëtar, thot Bebe Rexha. Përmes GoFundMe, Bebe Rexha ja doli që në shumë pak kohë të mblidhte $100,000 ndihma për tërmetin dhe tha se do të sigurohej personalisht që këto para të përdoreshin atje ku ishte e nevojshme. Veçsa janë edhe shumë personalitete të njohura shqiptare në botë që kanë dhënë ndihmën dhe kontributin e tyre. Përfshirë këtu dhe 2 këngëtarët e tjera shqiptare që na bëjnë të ndjehemi krenar, Rita Ora dhe Dua Lipa. This is my dream luggage. I think the kids will love this. Pas tërmetit të 26 nëntorit, prokurorit në Tiranë, në Durrës dhe Krujë ka nisur hetimet për ndërtimet pa leje dhe moskryerjen e detyrës nga inxhinierët zbatues dhe projektues. Prokuroria e Durrësit ka nisur hetimet për një çështje penale e regjistruar në datën 29 nëntor pas tërmetit që goditi vendin me një intensitet prej 6.4 ballë të shkallës Richter. Deri më tani janë shënuar 51 persona që humbën jetën në rënojat të ndërtesave të shembura nga tërmeti fuqishëm. Shembja e ndërtesave ngriti pikpyetje mbi cilësinë e punimeve. Në një njoftim të paraditës së kësaj të hëne, prokuroria bën të ditur se si pasojë e tërmetit janë shembur një numër ndërtesash që kanë shkaktuar vdekjen e një numri të madh personash. Për këtë dyshohet se pasojat kanë ardhur si shkak i ndërtimeve pa leje dhe të moskryerjes së detyrës nga inxhinierët zbatues dhe personave përgjegjës, si dhe nga mospërmbushja e rregullt të detyrës nga nënpunësit shtetëror të ngarkuar me mbikëqyrjen e këtyre ndërtimeve. Çështja është regjistruar për veprat penale ndërtim pa leje dhe shpërdorim detyre. 2 akuzat të parashikuara nga nenet 199.3 dhe 248 të kodit penal. Ndërkohë, një grup me oficerë të policisë gjyqësore dhe ekspertë të fushës së ndërtimit po punojnë në terren që prej ditës së djeshme dhe po marrin të gjitha informacionet në kuadër të hetimeve që kanë nisur tashmë. Nuk do të mungojnë në dosje dhe dëshmitë e shumë banorëve lidhur me cilësinë e punimeve apo nëse kanë kryer ndërtime të tjera pas blerjes së apartamenteve. Kjo do të verifikohet edhe nga lejet që mund të ketë dhënë bashkia për punime të pjesshme të individëve të ndryshëm.
Edhe prokuroria e Tiranës ka filluar kryesisht hetimet në lidhje me situatën e krijuar nga fatkeqësia natyrore. Hetimi ka si objekt kryerjen e veprimeve të shpejta në drejtim të sqarimit të rrethanave konkrete që kanë çuar në pasojat e ardhura dhe gjendjen e ndërtimeve. Veprat penale që po hetohen janë ato të shpërdorimit të detyrës parashikuar nga neni 248 i Kodit Penal, ku do të hetohet për organet që kanë miratuar lejet e ndërtimit dhe nëse ato janë dhënë në mbështetje të ligjit. Në lidhje me këtë hetim, prokuroria e rrethit gjyqësor të Tiranës ka ngritur një grup hetimor. Në vijim të veprimeve të kryera, i kërkohet informacion Bashkisë së Tiranës për banesat e evidentuara tashmë si të prekura nga Tërmeti dhe të klasifikuara jo në kushtet e duhura për banim. I njëjti informacion u është kërkuar edhe strukturave të tjera shtetërore. Presidenti Ilir Meta mblodhi Këshillin e Sigurisë Kombëtare në mëngjes dhe nxiti prokurorin të hetojë të çojë përgjegjësit para drejtësisë. Situata e rënduar e shkaktuar pas tërmetit në Shqipëri e ka detyruar kreun e shtetit të thërras Këshillin e Sigurisë Kombëtare. Të gjithë anëtarët me detyrim ligjor për të qenë anëtarë të Këshillit të Sigurisë diskutuan për një bashkëveprim dhe koordinim më të ngushtë midis të gjitha institucioneve për përballimin e emergjencës deri në rivendosjen e normalitetit të plot. Kreu i shtetit që kryeson dhe Këshillin e Sigurisë tha se e mbështesin prokurorin të çojë përpara hetimet dhe të vendos para përgjegjësisë penale të gjithë ata që do të rezultojnë përgjegjës pas hetimeve që janë duke u kryer tashmë në terren. Gjithashtu Meta kërkoi që të sigurohen të gjitha burimet e brendshme dhe mbështetjen e duhur ndërkombëtare për tejkalimin e pasojave të rënda të këtij tërmeti të tmerrshëm. Në takim me gjithë krejt e institucioneve shtetërore, Meta kërkoi informacione dhe të natyrës sekrete për masa që janë marrë, atë çfarë është duke u bërë dhe cilat janë nevojat më imediate për banorët e mbetur të pastre, apo ata që janë në nevojë ekstreme të mbijetesës. Sipas Metës, të gjithë duhet të jenë në gjendje gatishmërie të plot për të pasur një qasje sa më të shpejtë ndaj realitetit të tmerrshëm që përjetoi Shqipëria në 26 nëntor me një tërmet me magnitudë 6.4 ballë të shkallës Richter. Antarët e Këshillit të Sigurisë Kombëtare raportuan në detaje mbi situatën. Vetë Meta kërkoi që të rritet edhe më shumë shkalla e gatishmërisë nga strukturat policore dhe ato të ushtrisë, me qëllim sigurinë maksimale ndaj qytetarëve që janë të tronditur nga ajo çfarë ndodhi. Në mbledhjen e jashtëzakonshme në mëngjes, kryeministri i vendit Edi Rama tha se 15 dhjetori është afati i strehimit. Ai theksoi ndër të tjera se do të ketë trajtim financiar për të gjithë ata që kanë nevojë. Mbrëm kemi filluar sistemimin e tyre në shtëpitë të reja, i cili për të gjitha familjet duhet përfundoj, siç thash dje, maksimumi i maksimumit brenda 15 dhjetorit. Kemi kërkuar nga qeveria e Republikës Francës një ndryshim të adresimit të marrëdhënies me Agjencinë Franceze të Zhvillimit. Presidenti i Francës është i angazhuar personalisht për t'i dhënë një shtysë shumë të fortë kësaj agjencie në funksion të rritjes së bashkëpunimit në kuadër të programeve për investim në vendin tonë, por tani më me fokus kryesor dhe me prioritet emergjent situatën post katastrofë. Është konfirmuar edhe një adresim i imi në konferencën e madhe të investitorëve të rajonit lindor që presidenti i Republikës Turqisë ka organizuar dhe do të sipas fjalëve për momentin do të adresojmë bashkarisht duke kërkuar solidaritet maksimale edhe nga sipërmarrja e pranishme në atë konferencë, e cila është një konferencë që zhvillohet çdo vit, por që do të ketë një sesion të veçantë për tërmetin në Shqipëri. Ditën e premte, përfaqësues të grupeve të ekspertimit të godinave do të paraqesin për publikun informacione dhe raste konkrete, tipologji të ndryshme dëmtimesh, për të shpjeguar se nga çfarë duhet kihet dhe nga çfarë s'duhet kihet shqetësim. Njësia speciale kundër korrupsionit ka filluar të përgatisë gjithë hartën e veprimeve për të identifikuar përgjegjësi në godinat problematike.
por duhet bëj një apel për të gjithë ata që kanë ndërtuar godina kolektive dhe që sot hynë të godinat e dëmtuara, por jo të rrezikshme, por të dëmtuara, që të paraqiten vetë urgjentisht në zyrën përkatëse të drejtuesit të fuqishëm për emergjencën apo në zyrën e shtabit të emergjencës në Durrës dhe të bëjnë deklaratën e gatishmërisë për t'i paguar një për një vet godinat, të gjitha riparimet, nga ato sipërfaqësore deri tek dëmet materiale që kanë shkaktuar njerëzve për shkak të dëmtimeve, natyrisht, jo për të gjitha të tjerat. Mirë, do të shkëputemi vetëm për disa momente të nderuar teleshikues, sepse skuadra jonë e punës vazhdon të qëndrojë në terren në përpikat e nxehta ku janë shpërndar aty për shkak të punës që vijon me dinamikën dhe zhvillimet e saj minutë pas minute, nga drejtuesit e skuadrës Altin Kreka dhe Erina Matraxhiu do të vijoni më pas pak minutash me kolegun Ardi Pulaj.